Mirë, për të biseduar mbi vjedhjet e ditëve fundi, të fundit të automjeteve luksoze, do të kem një bashkë bisedim me Eni Feratin, gazetarë një njës, Eni përshëndetje mirë se erde. Përshëndetje, Eli. A kemi të ashmë të dyshuar nga anaj policis përsa i bërket këtyre vjedhjive që në duke në fakt duken profesionale, apo jo? Policia i shtetit, në fakt, e konkretisht dretoria policis të Iran është alarmuar do të poja disi nga mënyra se si kanë ka vepruar këta personat të cilët gjithashtu dyshohet që tjenë një grup i vjetër, pra kemi të bëjmë dyshimet janë me një reaktivizim të një grup i vjetër, i cili në të kaluarën madje ka padur dhe përplasit armatosur me policinë, dhe këto i referohen vitit 2021, ku në fokus pra të një grupi të atëherëshmë të cilët nuk u zvullua, në ishën pikërisht mjetet luksoze, kryesisht for i Range Rover, dhe në atë kohë në disa qytete të vendit, madje dhe në zonat bërgjetare, padi 7 automjetet që u vodhën pikërisht në këtë uh, mënyrë. Sa i takon veçantis uh, ti grupi cili këto dy vjedhje të këtyra dhomjeteve i ka kryer në ditët e para të këti muaj, pa të muajt qërëshorë, është mënyra që ato kam vërpruar të maskuar me maska silikoni, mm -hmm. të cilat për policin për hertë parë në rast të grabitjesh u bënd një ura në vitin 2019 në supergrabitin e aeroportit të rinasit, mm -hmm. ku Hadmi Murataj që humbi jetën e atë grabitje, kishte pra një mask silikoni mm -hmm. dhe ata veprojnë të pashqetsuar pasi me gjithë duket që po të nga kamerat e sigurisë, kanë vepruar dhe vetëm në një kohë rrë shumë që kurto kanë arritur që ta vjetin këtë mjetë. Nga anë tjetër, kras vjedhjes me thyërje, gjatë ditëve të fundit kemi patër dhe një vjedhjet të, të një automjeti tjetër Range Rover në aeroportin e Rinasit, por këtë herë është përdorur një mekanizm tjetër me disa pajisje të teknologjisë fundit kërësisht për blokimin e, e valve, por edhe për blokimin e GPS-ve, të cilët, në fakt, për rastin e vjedhes në raportin e rinasit, janë shpallu kërkim dy autor, por dhe kërë rast ka shfaqur interes për retorësit, pasi kanë vënë nërej që janë përdorur disa pajisit të cilat nuk ishë njohur më parë, sepse vjedhet automjetëve në përmjet të blokimit të valve apo pajisive të ndryshme që përdorën për ndërhyrje në sistemin kompjuterik të automjetit, kanë dodhur dhe më herët, kanë patur shtetas të huaj që janë evidentuar në këtë vërmëndari kriminale, por kjo video që ne në mënyrë e kemi siguruar, ka të reguar një modus operantis tjetër të autorve, pastaj në rrasët do të do të ashtërim analizën edhe sa i takon rendit e sigurisë publike, autorët lëvizin me një automjet pa, pa targa, automjet luksos tjetër, uh, Audi A8, me gjithë se bëhet fel për në orët e parët për në gjesit, këtu shtrojt pytja e prezencës policore më pas në rrugë, sepse një automjet pa targa në mes natës, BNC. automatikisht duhet të jetë një objekt kontroli për, mm. për policinë. Por të përqëndruar të uh, kjo mënyre të vjetër të këtyre automjeteve, dy shohet që të kemi të pratë bëjmë me grupin e vjetit 2021 të cilët uh, në këtë loj mënyre kanë vjedhur dhe automjetët e tjera e rengjerove. Po, Elin, me maska silikoni, me makina pa targa, sa e është e sa e vështir identifikimi nga anaj policisë këtyre personave të cilët, si që the edhe pak më parë janë një grupë që janë reaktivizuar në kove fundit. Dushimet janë që kemi të bëjmë me të njëtë një grupë, por nuk përja shtohet mundësia që të jenë personat të tjerë të cilët po bëjnë këtë loj vjedhjesh, të, të cilët për nga mënyra se si veprojnë duket pra që dhe i diku janë të strukturuar mirë, kanë gjashmëri me me grupin mm. me të cilin policia e shtetit pati probleme në vitin 2021 dhe me gjithse ishën shumë pranë arresimit të tyre, në atë kohë, në pranë zonës uh, urës tapizës, këta uh, personat të cilet ranë në grasë, këse vodhën një automjet i cili ishte ofruar nga, nga, nga policia, arritën të, të, të largohen, të djegin automjetin mm -hmm. të cilit sa po këshim vjedhur dhe duke mos lënë pas as, as gjurëm. Me gjitha të tështë si që thash kjo është Kjo video që ne kemi transmituar ka alarmuar dhe policinë deri diku për mënyrën se si kanë vepruar, mund ka dhe dyshime që mund të jenë vetë armatosur mm. sepse përsa sa kohë me një automjet pa targa në një rrugë nacionale, në një ditë mos gaboj ka qenë dhe dhe fundjavë, patjetër që janë ka dyshime prapë për policinë që mund të jenë vetë armatosur dhe të organizuar mirë. Qartë, e jeni për çfarë përdoren këto makina? Për të rishitur për aktivitet kriminal, për vrasje të mundshme, nuk e di ka indicie? This... Dushimet e para dhe më të forta janë që këto automjete pas i vjedhen, më pas kalojnë në tregun e zi apo në tregun e grupeve kriminale për të për të përdorur më pas në në ngjarje të rënda kriminale. Mos harrojmë për shembull për të bërë ne analogjinë në ngjarje analogji, një shumë të rëndë këtij viti ku u sulmua me arm televizioni kombëtar Top Channel dhe humbi jetën për pasojë roja i objektit, automjetin me të cilën autorët kryen atentatin në kufit një sulmi terrorist, lëvizin me një automjet Range Rover të vjedhur në lesh pikërish në vitin 2021, të cilët unë ju referova edhe më herët. To janë dyshimet kërësore, më pas, në, ka, dysh, ka, dysh, ka dyshime që automjetet më pas, duke shenë që janë automjetet luksozët të vitë prodhimeve të fundit, mund të qmontohen edhe për pjesë dhe më pas të, të shiten në për servise apo uh, objektet të tjera të ndryshme që meren me pikërish me, me këto automjetet, me, me riparimin e tyre apo, apo shitjen e, e, e tyre. Qartë, e një të falenderoj shumë për gjitha informacion. Falenderoj tjo.